We want to thank Tan for all the help they give. May God bless them. Thank you very much. Po vite o përgjër të 10 vite, valla. E faleminderaj shumë kishën se na ka nimuar shumë te për diçka. Po na kanë prit mire, kena prit mire. Jena të kënaqur shumë me këta punëtor njerëz këtë që na presin shumë mirë shumë. Faleminderit Zotit, ish problem me të mirat e tina. Hey, ju e shumë në keni mua edhe ka që 3-4 vjetë dukër, më shumë në që madhë, Zotë i rrujt i shalla që të mënë keni edhe ju në Zotë. Unë jam peti edhe vija i gavra njërë që kodë rrët lima, me e shkodë zënë e lajtinje. Që 5 vjetë jam e një djojnë të jetu edhe me burë jam kom po jam do. Që 5 vjetë jam të orë të jo të shpija zutë. Zutë të pukëve të që të gëne, të në të mirë të zutë të pëna jepe me mirë. Shumë e me këtë që ka shkani, sa e qesë bëk me angës, e qesë pasurin, e qesë kumbirin, gjithë ju rëj, tham zëti mërë Allah ju këtësë dhe shira, që përna një mani, shumë faliminirës edhe me duhet për të bajnë, po kam qefë dhe ty betë po, me fujt beti ju. Me dhe sas dhiju, me falenderojnë tenin që Greetings, my name is Elvis Fazliu. I want to thank Tan for all the food that they provide for us. Thank you. We are very thankful to you. Faleminderit Tan, na jemi grupi dyt edhe më mirë prej kretëve. Thank you Tan, we are group number 2 and the best group ever. Edhe jemi shumë falendërues Zotit edhe juve. We are so grateful to God and to you. Që ju siguroni për neve që me ndo dashurin e Zotit me ta. That you provide for us so we can share the love of God with the whole group. Ju jemi falëndërues. We are thankful. Faleminderit!